Jo, përshëndetje shipe, dhe mirë se erdha te një video re për gaming. Mirë se erdha shipe. Vesh pak, çka është orë kjo erë mër? Oh my god, çfarë pizza! Oh, shipe pasha zotin, ku çfarë erë paska me të kënaq krejt. Mirë se erdha shipe te loja, the pizza. I am the pizza man. Pizza. Kështu që shipe, e dini jo që ju kreti janë i pizzat, apo në qofë se është që tu të nkëshyrë na i baba, apo na i none, na i djallet, apo na i vajzës vogër, apo na i qapo djona, anë e këni? Nga qapo tëmë, qofë se je të nkëshyrë, që me njerë me shku e mja ble vajzës ose djallet një pizzë. Okej? Okay? Ose edhe në qofë se nuk e ki babën që aty apo i nonën, apo vlavin e madha, motrën e madha, nuk e di unë e ka një kinë matë madhë shpi, që shkë thire, ma shpejt, që? Okej, okay, për të presë. Që më më shpejt që më këshirë? Thoje se për të thuj të taulon të me tonë të shka. Me njerë me shku mja ble pizzën, që ati matë vogle që e ki që më këshirë mu, okej? Okay? Shka nja blinja pizzën, që se nuk ja ble ne, nuk e di që më thonë. Shka nja blinja, kur shka një shpi, jep nja pizzën, amë më se leni me ungër. Jo, zaj, gore, bë bëj. Blinja pizzën, jep nja, amë thuj më se qilë. Jo me zaj gore bëbëj shqipe, thuni merë pizzën qela mu vetëm këshire, mëse a... Aj gore bëbëj shqipe se mëse a blini hiq. Për shëndet e shqipe dhe mirë se erdhe te loja the pizza. On shqipe një loj horror, okej? Okay? Pizza shqipe i në toj po salisish me që aty në tavolin. Pasha zoti po mhidhët edhe mu be me shko me blini pizza. Play. Po e lojna shqipe lojan që është pizza. Jem shumë i gzum që po bëjna party sot. Une duhet me përgatit gjithë shka po thot. Mas pari duhet me porosit pizza, numri telefonit po thot është këtu dikun të shpia. Na shipe posna me porosit pizza. Pasha zotin me nëzis po pres me porosit pizza, edhe me ongre këtu, se na sipe, se të posna party. Don't enter the number të kosomon, don't use the number pet, ok. Duhet me dit na numrin që shme thirë, vetëm pak. Qa po bën kjo djali këtu? Ok. Kjo djali që? Që veshë se ko ke patisha? Ok. Ta shumë i shipe ku është numri i telefonit të pizzas. Pizza! I want to eat a pizza! Oh, that's a good pizza! Okej. Okay. Pasha zotin, këtë kome më bon pizza si shqipe sot mua, pasha zotin. Shumë të qysh, jem të janë një herën be pasha zotin, ha. Me shpak, më sonë shqitu pizza. Oh my god! Pizza bat! Që qa përshkon shqipa aty, po thët bëth të pizzas. Pasha zotin pizza bat përshkon. Pizza bëtha. A mo shikani shqipe, onsh me pepperoni, onsh me që shqitem nga me që gjuk. 834-711 ku ka numri me thirë pizzën. 834-711. Okej, Tit, tre, katër, shtot, ni, ni. Hë. Hello? A jeti? Unë jam ajen që t'kam... Jo beti, hello, po thot unë jam pontur i bëthës pizzës, okej. Okay. Mirë mbrëma, po më duhet mi marë 4 pizza. No! I ka përësit pizzat me ananas! No! Se një mas shumë t'i shqipe që italian të orejn, onsh me i qit ananas pizzës. Pineapple është ananas. Nuk e di shqipe mirë, po nuk e di a keni hungër ju na erë pizza me ananas. Ose ne kush që onshtë të mqyri generatës vjetër, adin. Kjo është edhe pak si meme, pizza në ananas në pizza, mirë po italian me bom me të njën që thu që shtu, adin, nuk të bëjnë një pizza. E kjo pi dënë 4 pizza me ananas. Shumë mirë po thët, porosia jote do vjenë së shpejti. Shpresojmë që ti pika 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 kem u knoq. Okej, tash po thot duhet të ne me bo gati disa snacksa edhe një film. Okej, për filmin për dikën kom e këshyr. I should set everything up in the living room. Do të mas pari me shko me regullu gjithë shka po thot në dhomen e nejës. Okej, për di shqipe që fa filmi kom e këshyr në. Shumë e do gjike që janë në shqip. Okej, vesh pak tash. Oh, let's go baby. Okej. Pas ka qipsa, një mishko ka një steak edhe një kitket, apo kitiket, kitiket. Dho me ne janë so qëtu, ha? Da me thonë party, pa bënu në me dit party me kanë. Party me kanë në kome bu. Ky djali, une, në fakt, se kom përmen, party me kom po bëjnë, une vesh kom thonë, po du party me bo me dikën. Une jem vetë në shpi, a ki arru që jem vetë në shpi, ha? Okej, ti marmi pra që ta... Vesh pak mishin. Aha, krejt po duhet mi marra. Okej, okay. Vesh pak, a duhet në pjot mi qita po? Vesh pak, ku i një mësumër ju mos mi qit në pjot këta senët? Okej, okay. Nuk e di mishi, nuk quet snack mër mishi. O, dikush të rëkiti. A duhet po thot qaj mu kon njoni pimi safirve? Aha, vetëm pak.
Da me thonë, unë e pas të athirë misafirë. Pas të athirë t'i kanë me orë në ongër pizza. Oh, pizza, como esta? Bene, bene, va bene. Va bene, kalma. Quanto era? Ok, se më doko t'jen italian këta. Per favore, gargato, prito pako. Prito pako se po vinjo të dera. Ha, pa kusha jashto? Kusha jashto, s'pa shu as gjon? On shum terro? Kush trokite në dera? Ju po bënja i gare me mua? Nuk shu as gjon! Ti kush po luna i gare me mu? Mos, ku është kë italioni? Ok, imrena. Një mrena. Mbyllë derën. Mbyllë derën, mbyllë derën. Sepse nuk kanë shkërkush. Ti marrë edhe zonat e tjera. Merë chipsin. Edhe për që në mrena. Nuk e di që a italioni i Shqipe nuk ke. Ha! Telefoni Shqipe po mbanë edhe besa që kom e ditë kush është. Është taj që i kom thonë me porësit pizza. You have chosen wrong. E ke porësit po thët gabumën. E kum dit, pasha zote, ne kum dit Shqipe që zban me porosit italian kuka. Zban me porosit pizza me ananas. Kuku qaj pos nabon vitit, ko me orë me mvro. E ke morë t'gabumon, po thot. Po ti pëthem, pse, po ti pse më tha jo vlo, okej, okay, po ta bëjna. Pse së më tha jo skina qasi. Ha, ma nalë telefonin. Ha, ku të ta nalë dikush telefonin, dije se onsht për skeq. A dini qeni ku të për skeqet. Ska lidhe Shqipe se nashta, ma falë kësa jere se thotu ne i tham jam edhe në italian. Jem italian, po kum gabu, okej? Okay? Kum gabu se, më nalë drita. The strange, I should check the baker. It's located outside in the back. Po thot e kalon s'klufka, po thot. Do atë jasht me shku dhe me call. Jasht? Pa kësht drejqen ka mujt me nalë jasht. A bën me dita, kom nëj flashlightën e këto. Masë më thoi që e ka nëllë qaj Shqipe. 100% e ka nëllë qaj italioni. Vetëm pak Shqipe se më do këtë italioni mos e ka nëllë. Vetëm pak Shqipe. Vetëm pak Shqipe se më do këtë italioni mos e ka nëllë. A më Shqipe unë e vesh po du dishka mi thoni italionit. Italian. Vetëm pako. Ti më thaje se që të për maso onsh sklovka për me ilshue. Oh my god, që ka një ftyrë në aty. Shikoni ftyrën e kuqe. Pasha zotën a e pat një ftyrë të kuqe që tu këtu mkshyr. Pasha zotën një ftyrë e kuqe këtu mkshyr. Ha, elshova sklovkën. Shka po thot tash prena edhe knaqo po thot me çata. Po, patjetër që do të më shku. Soni kom lan ata tash vin misafirt. Okay. Mosom thuj që ka një çaj mrena. Mosom thuj se më ka një çaj mrena. Mosom thuj, po më thot, shka merrej senet, po ne i konvendos aty senet. Këtu s'ka kozhon. Mu po më thot, më marr edhe një film. Vetëm pak, po filmin piku me marr. Aha, mos e qita filma, jo mërë këta e në kësifar gota. Filmin, nashta me lëshu që tu në DVD. Po, ne i kam senet këm tavullin. Tri snake sa po thot edhe një kësi. Edhe një film, po... Ah, që e kaseta? Ha, e mora kaseta në Shqipe. Që që bëtë të në ty? Që e ka upke në najo të gojen, ha? Oke, okay, përshem Shqipe edhe pekshu me një film. Nashta është filmi Chuck Norrisit. Me... është pak shtje më mërën, ha? What? Aha, që tu... Ha, trokit, japet. Could that be another guest? A është qaj njoni për misafirve, po thët. Pa që dyer jetë të thonë njëti në sen, o vlo. Shka ape dirën, pa nuk është aji misafirve. Vetëm pak Shqipe. Vetëm pak Shqipe se mdo ko qaj italioni është, që më ka thonë mësi vendas ananas. Pizzas. Vetëm pak Shqipe, vetëm pak Shqipe se tash du të me folë italishtu, ne? Ne, se unë në fakt sti italisht, po... Perke diavolo meti l'ananas sulla pizza se jën kane o kosa? Ha! Oh shit! Përke? Përke ti mu friksove? Përke? Unë e doshta me unë grana naso la pizza se lesesh me pëdokët. Për që ti s'm kalzove se nuk ka asi? Pse si qitë së gjukë? Ose për shutë? O nashdi kishe qitë edhe mulla. Po pse pote qashtu me mindirë? Italian. O italian. O atë pjurë shanë, shtetë, ho. Vetëm pak Shqipe, se pasha zotën s'ka faj Shqipe aj. Nuk ka Shqipe faj, aj që ma ka pron pizzën, po unë e kom faj. Qysh mare burë ananas në pizza? Shqipe pjallon një fjalla manet. Kur mos përësit një pizza me ananas? David dhe në radhës, ju doa shumë i rujtë zotin. Mirë po.